Do të thot, unë fakt në këtë qëndër jam një mjek dikun në muajnë maj kam filluar dhe e kam gjithë tashmë të ngritur punën këtu. Është një ekip i përkushtuar, mjek që kanë përvoj dhe që realisht i ndjekin me shumë përgjithësi qoftë protokollet që janë dhënë nga komiteti ekspertëve, po ashtu edhe përgjithësia tyre si mjek familje në raport me pacientët kuptohet duke veçuar pacientët me patologji ose komorbiditet që ne i quajmë. Kështu që në përgjithësi ne nuk kemi pas probleme të vaksinimit. Është bërë shumë kujdes, sidomos me ato grup mosha ose me ato kategori të smurësh ose qytetarësh, të cilët për hir të vërtetës kanë shprehur dyshime, sepse siç dhe ju besoj jeni dakord me mua, ka një propagandë jo krejt të shëndetshme, do ta quaj unë kështu. Për të përdorur term mjekësor. Ndaj edhe ne shpesh përballemi ose, mos e them fjala përballemi është e madhe, por kemi edhe raste kur vinë qytetarë dhe hezitojnë për të bërë vaksinën. Dhe normalisht këtu ka qenë dhe fokusi jonë kryesor, që le të themi të sqarojmë vlerat, përfitimet nga shëndeti e kështu me radhë, flas për vlerën e vaksinës. Kështu dhe në rastin konkret, ne jemi njoftuar dhe nga drejtori i qendrës tonë, pra që është doktor Shpëtimi, doktor Shpëtim Beluli, dhe kemi filluar të selektojmë pacientët ose qytetarët të cilët janë me patologji kronike ose me smundje shoqëruese, për të cilët edhe nga udhëzimet e shtërimit që duhet të jenë kategoria e parë ose grupi i parë i të vaksinuar me dozën e tretë. Pra ka nisur aplikimi i dozës së tretë tek këta qytetar? Në dijenin time, këtu tek ambulanca që punoj, ne kemi përcaktuar listat. Për fat të mirë ka interes shumë të mirë edhe nga qytetarët, po të kemi parasysh që ky grup për cilin e po flasim që do vaksinohen janë kryesisht mosha e pensionistëve, të cilët janë vërtet interesuar për këtë. Dhe unë jam i mendimit që ne brenda 2 ditëve këtu në qendër do ta nisim si vaksinim, jo më larg se sa sot gjatë orarit të punës time deri më tani. Kanë ardhë shumë qytetarë cilët janë të interesuar për dozën e tretë vaksinës. Aktualisht, çfarë vaksine po përdoret për dozën e tretë? Normalisht, është përcaktuar dhe nga komiteti ekspertëve. Ne në qendrën tonë, siç besoj edhe në të gjitha qendrat, janë aplikuar edhe vaksina Pfizer dhe vaksina AstraZeneca, por dhe Sinovac. Në dijenin time, këta tre janë vaksinat që bëhen në këtë qendër, dhe besoj që do tjetë një takim kreta dhe themi mes kolegve për të përcaktuar kjo dhe për faktin se në shumë gjëra dhe nuk na është le themi, jo nuk na është thonë. Ajo është një gjë e taksative e përcaktuar nga ekspertët që mund bëhen në kombinimet e caktuar. Për shembull, në pacientët që unë kam pas sot, ata ishin kryesisht interesuar për faktin se nëse unë kam marrë dy dozat në AstraZeneca-s, a duhet ta bëj të tretën, ose nëse jam vaksinuar me Sinovac. Pra, zoti Kurumi, që të qartësojmë pak, janë skeptik për kombinimin e dozave të ndryshme, pra të vaksinave të ndryshme? Po, nuk është mavi se vetëm se janë skeptik. Siç unë që parë thash në një fjali, propaganda që bëhet për vaksinën në televizion madje, unë ju falenderoj shumë ju për këtë ndërhyrje dhe për këtë ftesë që do të bëjmë në bisedë. Kështu ne e kemi partner media dhe kështu do duhet të ishte, sepse në fund COVID vazhdon të ngelet një patologji e cila ka shumë panjohura edhe për ekipin e mjekëve, edhe jo më për banorët, por qytetarët postaj. Dhe mjafton të marrësh rekordet që ndodhin në shtetet përreth. Unë sot duke ardhë në punë, madje në lajmet që njoftoheshin nga mbësia, dhe që Greqia është aktualisht një situatë realisht emergjente, kur disa ditë më parë ishte kancelaria Merkel, e cila po ashtu parashikonte për masa drastike. Që duhet të themi të? Jo për të nxjerrë panik, po për të thonë që ne duhet të vazhdojmë të jemi serios ndaj kësaj sëmundje, derisa realisht
të themi ta mundim në termat që gjërësisht përdoren. Sa distancë kohore duhet të ketë aplikimi i dozës së tretë që nga marrja e dozës së dytë të vaksinës? Udhëzimi i tanishëm është që duhet minimum i 6 muaj, pra. Dhe si pas kësaj distance kohore, për shembull e takon që ne mjekëve të familjes tashmë, me që e kemi marrë dozën e parë në dozën e parë dhe të dytë në mars-prill, nëse zgaboj, se gaboj për datat, pra i takon ne. Gjithsesi, 6 muaj pra është koha minimale që të merret ajo doza e tretë apo booster, siç përdorin termin këto ekspertët. Kështu që ne normalisht jemi të përgatitur për këtë, duke shfrytzuar dhe këtë studion tuaj, unë vazhdoj të, siç besoj dhe çdo koleg tjetër, që qytetarët nuk duhet hezitojnë të vaksinohen. Personalisht e kam edhe shembull personal për të familjes time, dhe realisht që vaksina është mjeti më i mirë që ne kemi kundër Covidit. Për këtë arsye ne duhet vaksinohemi. A ka kategori, a ka grup mosha njerëzish të cilët janë të përjashtuar nga doza e tretë e vaksinës? Kam përshtypjen që ne shpejt do ta kemi një protokoll të shkruar për faktin se në skemat e vaksinimit, flas për Covidin, normalisht rastet të cilët janë përjashtuar deri më tani në diellin tim janë shumë të pakta. Duke marrë këtë konstante si premisë të bisedës tonë, unë mund të them që edhe në rastin e dozës së tretë nuk duhet të ketë shumë raste përjashtimore. Po sepse në fund edhe s'ka logjik, por derisa dy dozat e para janë bërë, ku është arsyeja për të mos u bërë doza e tretë, pra, në këtë sens. Po në lidhje me vaksinimin e fëmijëve, si ka nisur ky proces, si po vazhdon? Jo, të paktën në qendrën tonë, nëse flasim për Covidin apo? Po. Të paktën në qendrën tonë në diellin tim, jo. Pra, do të thonë ne vazhdojmë të jemi në moshën 18 vjeç për të nisur vaksinimin. Dhe të paktën si thash në diellin tim nuk ka filluar. Mendoj që për këtë grup mosh, unë personalisht mendoj që do duhet edhe në studio televizive, duke e qënë se është një mjet komunikimi që ka ndikim shumë të madhë, unë mendoj që ekspertë shumë më të profilizuar se sa unë, do duhet të ishin në studio televizive dhe të qartësojnë populatën se që përse duhet bëhet. Me që ne lecojmë tashmë fale dhe komunikimit në mediat e huaja, në qoftë në Amerikë, qoftë në Angli, vaksinimi për këto grupë mosha ka filluar dhe jam i bindur që shpejt dhe tek ne do tjetë një protokollit tjep. Nga eksperienca juaj tek qendra shëndetësore ku ju aktualisht punoni, a ka patur reagime nga prindrit, nga familjarët e fëmijëve, duke qenë se Komiteti Teknik i Ekspertëve mori vendimin që të filloj vaksinimi që prej moshës 16 vjeç? Po, unë e dëgjova atë si lajm. Në fakt, jo reagime do të thoja, por shqetësime po. Dhe është një shenjë mirë që qytetarët tashmë kanë vetëdijsim shumë më të lartë për shëndetin. Dhe kuptohet fokus për gjithkënd tashmë është Covidi, janë të shumë të rastet kur edhe me një virus të stinës vinë krejt të alarmuar duke gjykuar që mund të jetë Covid. Pra, ne shqetësime ose le të themi reagime, unë nuk mund të them që është reagim, por shqetësime të qytetarëve po, interesim që vinë, ulen në bisedë, çfarë do bëjmë, pse do ta bëjmë, si do ta bëjmë, pse jo shpesh herë dhe ne si mjek familje, unë mendoj, duke gjykuar eksperiencën time, shpesh edhe bijem në një lloj dileme, sepse është përgjithësi kur të japësh këshillën për tjetrin dhe duhet të jetë bazuar ditë. Të kisha parasysh dhe për thash se ashtu siç ne presim që të na vinë protokolle të sakta nga komiteti i ekspertëve, unë do ta shija të rudhës që në studio televizive të nderuara siç të ju jeni,
të jemi bisedë me mjek, specialist, me imunolog, me infekcionist, cilët realisht do të paraqesin argumenta shkencor dhe profesional me cilët njerëzit tjenë të bindur. Sepse kujtoj, unë më bon disa vite që jam shërbimin e sistemin e mjekut familjes, dhe në disa zona, pra flasim zonat periferike, ka kundërshti edhe për atë që është skema e vaksinimit bazë të fëmijëve. Na kemi pas këto raste në punën time të mëparshme, që realisht banorët refuzonin të bënin vaksinat. Si në çdo vend, jo vetëm këtu, zoti Korumi, po kudo kemi dëgjuar nga këto raste që ndodhin. Do të thotë saktë, po. Atëre... Sepse në fund është një temë, është një element shumë i rëndësishëm, po edhe shumë delikat, dhe ne duhet i mirë kuptojmë, dhe ata që nuk janë të bindur, ose që janë kundër, dhe besoj që këtu është dhe fokusi i punës tonë, pra që të bindim, më besoni në këtë zyrë, ku tashmë po flasë me ju, kam pas dhe rast të studentësh, pse jo dhe studentë të shkencave të mjekësore, qoftë mësues, të cilët realisht vinin të dyshuar, pse duhet a bëjmë në vaksinën. Dhe ne ja kemi dalë, më bestoni në plot raste, dhe u këtë e them pse o dhe me i loj kënaqësie profesionale, që ka ardhë pas dy ditë është doktor, okej, ma plotëso formularin, unë do të shkoj ta bëj vaksinën. Pra duhet të them, ka shumë për të bërë. Kuptohet, kjo e shumë duhet të niset nga ajo se ne ti mirë kuptojnë edhe ata që janë kundër. Se është Zotë Korumi, edhe një pyetje të fundit, me qënë se përmëndët edhe virozat, si paraqitet gjendja e virozave në qëndrën tuaj shëndetësore, me qëfar simptoma, shqetësimesh, ju vinë pacientët? Si pa, shumë e bukur, pyetja, ne në fakt, në gjdo periud, në gjdo vit, në këtë periud të kohë, të vitit që jemi prapë, ne gjithmonë jemi përbalur me një flux të shtuar, të atyre që quen virozat të stinës, të cilat kresisht janë të lokalizuara në rrugët e sypërme të frymëmarrjes, pa përjashtuar dhe raste që kanë komplikacione më të tjera. Dhe ky përbon edhe një lloj, si të them, një lloj sikleti të prindërve, në sensin emocional të tyre, sepse tashmo, shkak se ka një le të themi një fluks kaq të madh informacionesh, dhe njerëzit nuk duan të thyejnë, se cili jep dhe të drejtën vetës të gjykoj në pikpamjen e diagnostikës dhe vjen mos është Covid i alarmuar, sidomos nëna të cilat unë gjeras ti respektoj, sepse gjithmonë e kam pas bindjen që nënat shqiptare janë nënat më të mira në botë. Përgjithsisht virozat e stinës, pra si thash, janë të rrugëve të frymëmarrjes. Sot në praktikën tonë këtu ne kemi pas 8 raste nëse s'gaboj, kryesisht infeksionet e nazofaringut, pra për të qenë më i qartë me dëgjuesit, infeksionet e hundëve të veshit, nosilat kryesisht, dhe raste të bronkite, të rrugëve të sipërme respiratore që thamë. Por më besoni që kjo nuk është vetëm për fëmijët, është edhe për të rriturit. Dhe në këto raste ne kemi pas dëndimin. Gjeras nuk e të proj që t'i falenderoj dhe kolegët dhe dispanserist, cilët shpesh i kanë pranuar pacientët tonë dhe jashtë sistemi të referimi dhe elektronik, për pacientët cilët kanë qënë shqetsuar ose jo. Pra, ne jemi në atë stinën e virozave, ose në muajt, ose në kohën e viroz gjantë të hasura, dhe të cilat shpesh dhe na keq orientojnë dhe njëherë në praktikën tonë. Kështu. Doktor, ju falenderoj që ishit sot me ne në këtë lidhje të drejt për drejt dhe për të gjitha informacionet që ndatë me ne. Ja, mund të nderuar me ju dhe nëse më lejoni mund të bëj një këshill, të jap një këshill për publiku. Pa tjetër. Po të shikoni në sfondin tim është portreti i ati që qëtë babaj i psikoanalizës, Sigmund Freud. A i mes këshillave të shumë ta që ka dhe një këshill përgjësuës e raport me smundjen, e cila është më e mirë se sa ta shëroni smundjen, është ta bindë një pacientin që ta çmuaj dhe atës një element të jetës. Kështu që nësë bashku, unë themë, do t'ja dalim që edhe Covid-i tjetë një
patologjia e praktikës tonë mjekësore pa përbërë më risk dhe alarm. Prandaj le të vaksinohemi që. Doktor, ju falenderojmë për mesazhin. Dhe unë ju falenderoj.